Ali Ahmeti sonte doja prezentoj zjarin seles dokumentin të cilin ia ka dorëzuar Zoran Zaevit, njofton TV21. Burime nga LSDM për këtë televizion thonë se dokumenti mundëson mbledhje të shpejt dhe efikasje të nënshkrimeve të nevojshme për formimin e qeveris në krye me Zaevin. Nga Besa thonë se ende nuk kanë marrë ftesë nga Bashkimi Demokratik për integrim, por edhe nëse ndodh një gjë e tillë, ata do vazhdojnë të mbajnë qëndrimin për të mos ulur në bisedime me Ali Ahmetin. 5 prokuror të prokurorisë speciale publike javën që vjen do të takohen me antarët e Këshillit të Prokurorëve për të shqyrtuar shkaqet e tërheqjes nga rasti Puç, deklaroi sot kryetari i Këshillit Petar Anevski pas takimit me prokuroren Katica Janeva. Në pyetjen se cilat pjesë të rastit Puç e interesojnë Këshillin e Prokurorëve, Anevski tha se atyre ju intereson e gjithë lënda. Ministria e Punëve të Jashtme e Rusisë e vlerëson si provokim tekstin e redaksisë maqedonase të Deutsche Welle, i cili, siç thuhet, ka pasur për qëllim të prish imazhin rus në Ballkan dhe të përkesoj edhe më shumë situatën në Maqedoninë. TASS transmeton se përmes tekstit është tentuar që shefi të diplomacisë ruse, Lavrov, t'i atribohet ideja për ndarjen e Maqedonisë, e prezentuar pak kohë më parë nga kongresmeni amerikan Rohrab Baher.